Unë e di që ajo gruaja jote s'po të len as me lyp punë, as me punu. Kurrfarë faji nuk ka ajo. E aq ma pak për burgjet tona. Mos e përmen mo Venerën. Se ajo veç po don me na përça. Po me çojnë nervat në qiell. Edhe djali, edhe gruaja e tij. Riner, nëse vje puna, unë e përballoj çdo fjalë. Çdo fjalë që ata mu ma thojnë. Veç ti, mos u largo pi tyne. Ti je arsyeja që unë jam qëtu. Nuk po du më me nejt një shpi si për çdo problem veç emnin e grus tame përmenin. Që atë ditë që kesh me nonën, ja gjujti teshat para syve, teshat që i kish bo gati me ardh te na. A det ju tjetër sa nuk keni thonë? Mos e moj gojlën e nonës tem ti. Se unë për ty edhe për fëmijën nëse do me na gëzu Zoti me naj evlad, unë kam me bo gjithçka. Veç besom edhe rri n'shpi edhe rri larg qatyre ime. Si je mirë. Iliri ka respekt e dashni për. Habishe zemër, krejt senet po binë në vend vet. Po shko mrena mos na sheh dikush. Po unë pe shoh që diçka puna nuk o mirë. Po ju nuk ishin njerëz bre. Boll bre. A njerëz bre nuk ka kanë. Qofse edhe i herë, ma nal çikën. Pasha zotin s'kemi pas punë të mirë. Je që ku me marrë çikën, po ku me ta marrë edhe djali. U, non, ti qëtë?